Besoj se dëgjojmë në studio, se po e marr miratimin nga Zoti Krasniqi me mimikën e tij, domethënë. Dëgjohesh, po, dëgjohesh. Siç që po. Po ta përmbyllur atë diskursin tim, e ka qenë momentin që e kam vendosur Shamin, nuk kam hasur shumë bariera. Dhe më vjen shumë rënd të është e ato, që cilat janë ato? Thatë më parë keni mbetur pa punë apo jo për shkak të Shamis? Po, pa punë. Cilat janë bariera që hasni? Nuk kam meritokrati, nuk është puna që unë po ndjej, ose jam pa punë, domethënë, se unë jam pjesë e sistemit arsimor, po jo aty ku dua unë dhe ku e kam vendin. Jam part-time në universitet, dhe unë dua të rikthehem dhe po i bëj një sire publike zotit zonjës Kushi, të gjitha ato shkresa që i kam pa fund në ato në bibliotekën time, lidhur me punësimin tim, domethënë, me problematikat të kësaj natyre dhe përgjigja që unë kam marrë nga... Ajo është tani juve që për këtë arsye, me njerëz që keni vendosur Shamin, se nuk po kuptohet. Nuk realizon pritshmëritë e mia. Nuk realizoj pritshmëritë e mia. Nga kryetari i komisionit ku unë kam aplikuar për pedagoge në privat dhe në shtet. A keni marrë një shpjegim se pritshmëritë mund të jenë edhe çështje të kualifikimit? Urdhra? A keni kërkuar një shpjegim konkret sepse pritshmëritë mund të jenë edhe çështje të kualifikimit për punën që kërkoni të bëni? Po, po, i kam me argumente, ndoshta shumë shpejt mund t'i bëj shumë gjëra publike, po kam dashur që të reagojnë me shkresat e mia, domethënë, pa i bërë publike, me mesazhet që unë kam përcjell me mundësitë e mia, dhe një përgjigje nga komisioni në një universitet shtetëror, ka qenë e tillë. Po, qartë, Zotë Krasniqi. Jo, personalisht kam 10 vite që unë jo dhe jam shumë e kënaqur me arritjet tuaja profesionale, por nuk i realizon pritshmëritë e mia. Kjo është përgjigje që unë kam marrë nga profesor doktor, dhe cile i është profesor tash pritshmëria ime, profesionale, që nuk arrit dot apo morale. Dhe asgjë, thjesht, ne i deshifrojmë edhe gjuhën verbale dhe jo verbale, kështu që u mor mesazhi dhe besoj se edhe për ju është shumë e qartë mesazhi. Pa haruar këtu që kam dorëzuar CV-n pa Shami dhe më kanë marrë pas 2 orësh në intervistë me telefon, ajde se je pranuar, dhe në momentin që unë kam dalë përballë tyre, sërish në sektorin e arsimit, bëj fjalë, se unë atje po jam fokusuar, dhe kanë qenë po pushtetar këto, më fani, ju jeni zonja Tavçiu me këtë lloj CV, sepse unë kam mbaruar të lartë me 9.9 mesatare dhe jam me medalje ari, domethënë. Dhe po unë jam zonja Tavçiu, po nga që në CV e keni pa Shami, e çfarë problemi ka Shamia? Dhe aty kam marrë përgjigje negative në momentin që ato më kanë parë mua, që jam me mbulesë. Çfarë doni më tepër?